Oh ma douce souffrance, pourquoi s'acharner, tu recommences. Je ne suis qu'un être sans importance, sans lui je suis un peu paro. Je déambule seul dans le métro, une dernière danse pour oublier ma peine immense. Hey dost, öldürdün beni. Bir deste gün idim, soldurdun beni. Bir kadimi iklara bağladın beni. Güleydim dikene, bağladın beni. Tu kemi dhe këto fudat, të cilë mund të japi, një gjë kemi emisionin Adam. Adam po e marron. Po mërti, të kundës ja dha heva Adamit. Po duhet të kam shoj, o mos të kam shoj. Po, si duash, mos të daj. Tu kemi dhe këto biskota, të cilat se përdojnë për njerëzit që vinë për qirasje. Ok, faleminderit shumë. E valla. Ikrar verip ikram, rënda durmayan, 40 yıl emek çekse, neçe sayılır. Dem, öldürdün beni. Kemi ardhur në kryqëshatën botërore të bektashinve. Kam përshtypjen se nga pamjet që ju servirëm me keni kuptuar tashmë qëllimin. Do të takojmë pikërisht kryqëshin botëror të bektashinve Haxhi Baba Edmond Brahimaj. Adam ka ardhur këtë herë në shtëpinë e tij për të mësuar të detaje interesante që ndoshta gjithsecili prej jush ka kuriozitet të di diçka më tepër. Baba Edmond Brahimaj, faleminderit shumë që pranuat ftesën tonë për të qenë pjesë e Adam. Faleminderit dhe mirëseret, pas e të filloj misionet, të qerasim njerëse, që e kemi të rëgjit të bëjtë dëshirë. Faleminderit, po, të marrë një vë dy? Në dy. Okej, faleminderit shumë. Faleminderit për jush, e mirëseret. Mirëse ju gjetëm edhe ne. Në fakt, të më duaj që të bëjmë një intervistë së bashku për të zbuluar edhe detajet e tjera të jetës duaj, jo vetëm për pjesën e besimit, por edhe detajet e tjera interesante, por që të t'i marim më hapas-hapi gjërat me radhë. Posti i kryqëshit botëror të bektashinve, ka sfida mbi vete për të mbajtur? Diskutohet, është një post shumë i lartë. Kjo edhe me lartë e bektashimit, posti kryqëshit është, e cili ka të dyja botët, edhe botët shpirtërore, po edhe botët materiale. Mundon ecurinë administrative të kryqëshatës botërore, mullon dhe botë shpirtërore të kryqëshatës botërore. Si që dhjet, Bektashive është tjetë në 31 shtetet botës, e që në botërore do të Shqipëri. E cila ka arru vitet 1929, nga sali Gjezit e Dej, e cili bëri dhe kongresin me 3 Bektashive shqiptarë, bashkërisht me atë botërore, dhe u vendos që qendra botërore të jetë në Shqipëri. Dhe Ahmet Zogu e miratoi këtë dhe nuk e la të ndërtosh kosh, po qendra botërore tha rrinë për këtë qytet dhe sol në Tiranë. Dhe sot e kësa dite, kjo është këtu në Tiranë. Bektashizmi është jetë përveç Shqipërisë, në Greqi, Maqedoni, Kosovë, Malzi, Serbi, Bosnjë, Hercegovinë, Hungari, Bulgari, Rumani, Turqi, Iran, Irak, Tajikistan, Turkmenistan, komplet jugu Rusisë, deri në Indi dhe në Kinë. Bektashizmi po lufton të bashkojë të gjithë komunitetet kudo që janë për të ecur së gjitha besimet e tjera, se dihet pas ndërprerjes prezi veçare, u shkëputën të gjitha lidhjet dhe edhe dreshat duke mbajtur gjallë kandilin bektashian, arriti ta rihap kryqëshatën, ta çojë në këto infrastruktura që kemi,
dhe ne tash i pasar se ti po luftojmë, të qenë më para bektashive, si fetë dashurisë, si paqës të mirësisë bërë botërore. E kuptoj. Batët hezitime në momentin kur do të vendoseshit në krye të këtij institucioni. Keni pasur hezitime ndonjëherë? Jo, për arsye se të gjithë vëllezërit e mi që ndodhen në Shqipëri, prej Shqipërisë, Maqedonisë, Kosovës, Turqisë, Amerikës, të gjithë ishin në një unitet ta për të qenë kryetar i të gjithë bektashive në botë ku u blodhëm të gjashtë alifet që jemi të pamartuar dhe përfundimisht u ra dakord që si kryetar i tyre të isha unë. Po kështu dhe klerit të tjere më ratuan në mënyrë unanime, po kështu vazhdoj dhe këshili përgjithshëm, cili unanimisht vendosë që kryegjyshi botëror dhe kreu i kryeshorë botëror të isha unë. Pra çdo gjë u bë me dashuri, me paqe, me mirësi, me urtësi, duke zbatuar dhe linjën e statutit bektashiak. Cili është qëllimi juaj? Qëllimi jon është personal i juaj. Personal është që detyra rënë që ngarkuar do sakrifica mundime për të arritur ato detyra dhe objektivat. Një nga objektivat është regjistrimi i bektashive në mbar Shqipërinë dhe në mbar botën, e cila ka filluar dhe bektashit me dëshirë kërësën formularët e tyre, gjithashtu përveç regjistrim, përbëm dhe ardhje në trunje familjare bektashiane, nga kanë prej ardhje, pra përbëm një studim akademik në kryqëshata botërore për regjistrimin, plus që kemi bërë një plan pilot për fshatin Malin dhe Skaparit, i cili ka dalë libri sot, ku të regohen të si fshat të arnjit bektashi, kanë zjerë trunjët familjare nga ka prerardhjen edhe janë registruar dhe si bektashi. Me këtë metodë dhe si në gjitha Shqipërinë, po edhe në gjithë botën, për të realizuar atë që koha e ka shpërbër bektashizmit botëror. Gjithashtu po bëjmë enciklopedinë bektashiane, historinë e bektashizmit, po edhe një film për bektashizmin botëror. Të e njësa objektive që i kemi marrë në bashkarisht të lezit, plus për ndërtimin e teqeve tyrve në Shqipëri. U ka pasur 113 teqe edhe 700 tyrve. Janë ndërtuar 30 teqe edhe gati 100 tyrve. Pjesa më e madhe janë pa ndërtuar, janë rënoja. Në pamundësi financiare, se bektashizmi nuk është si besimet e tjera që rronë me dotacione, dhe son rronë me djesë të vetë, me pronën e vetë. Mi po si që djetë pronën në Shqipëri, akoma nuk janë kanë marrë zgjidhje të drejtë për të plotësuar nevojat e komunitetit bektashian. Ne luftojmë me qeverinë që bashkarisht të zgjidhë këto probleme dhe të ecim përpara. E kuptoj. Si gjithë komunitetet tjera. Gjatkohës kur unë erdha për të bërë emisionin së bashku këtu ura re, që vinë shumë njerëz për të takuar. Çdo ditë këtu ju keni takime me njerëz. Për çfarë vinë kryesisht njerëzit? Pse duan të takojnë? Njerëzit kanë probleme familjare. Kanë probleme administrative, shoqërore, dhe gjitha hallet që kanë ata. Ata që u gjenë kushlim të këneve, dhe ne mundohemi që të serojmë, po dhe të japim një urat e bekim, në bas të ajeteve kuranore, lutje për ta, edhe kështu që ata i këtë këzuar për të plotësuar dëshirat e tyre. Pasa disa kanë që u ka humbë besimi, u ka humbë vullneti, u ka humbë shumë gjëra, atëre ne me ato lutje tona, lutemi Zotit që t'i kthej në jetë, t'u kthej atë vullnetin për punë, dëshirën për punë, për dituri, për gjithçka. E kuptoj. Kjo është ajo që misioni jam, pra, që gjenë qëtësi, prehje, dhe te fjala teqe do thotë prehtore. Pra njeri ju prehet këtu. Që të gjej paqe dhe qëtësi, kjo është misioni në fundit. Po, shpirë në vetë dhe për të tjera. E kuptoj. Mirë, dua që të kthejemi në fakt shumë vite pas. Si e kujtoni fëmirin tuaj, baba? Unë kam njëherë të tregoj për ardhjet e time familjare, është në bektashit. Baba ime ka qenë në bektashit në 1954, dhe ka qenë vëllam që u është në atë kohë, ku bëhyshin në një rrugë, si që ishte rrugë e bektashiane, me dhe dereshatin, baba ime, ka qenë vëllam. Plus që ne kemë pasë kërëgjush botërorë në atë kohë, ka qenë dhe Ameti, të si të ditë ne i bëmë atë të kujtë 100 vjetorë në linjës tia. Nështë pasiruar edhe në media? Po, shu që ne i munduar pra një familje bektashiane
e cila është rritur me frymë me besimin. Baba ime është martuar me nënën time, me Rushën, baba që është sa. Në fillim nuk kanë pas fëmijë. Dhe në atë kohë janë drejtuar Dede Ahmetit, atëherë Dede Ahmeti me atë frymë në shenjë që kishte, bëri lutje, ku doktorët nuk i dhanë shpresë për të për fëmijë. Atëherë ne kemi lindur ulë kanë lindur tre tjerë, kështu që unë lindëm tjera, pasaj pjesërisht jam rritur në fshat, se atje ka punonte, se s'kishim marrë akoma në Tiranë, babai kishte ardhur nëna jo, dhe pasaj fillova shkollën të djeçare, në Tiranë, të Tiranë e Re, miqe, miqera, të dëshmorë të gjisë, këmë shemë, dhe i këta stetë, pasë ndaj vajta në shkollë ushtarake, për arsye se si që amarok që kemi qenë, nëna për të disiplinuar e për të dhënë edukatë dhe për të mbajtur të bëthënë nën kontrol me bashkë e pritin, e në mundohet në që shkollë ushtarake. Pra, gjatë periudhës së komunizmit, ju keni shërbërë si oficerë? Njëherë kam për shkollën. Sigurisht! Pasë ndaj kam shërbërë oficerë, kam qenë në Burret, në brigadë Burret, pasë kam shuar në Stëblev, në një batalion, mitralia e kështu që oshin atëho, dhe pasë ndaj, unë kam qenë lidur gjithmonë me Dede Ahmetin, edhe me Dede Reshatin, që nga të dhjeta, me le sindroje Dede Ahmetin, unë lida shumë me Dede Reshatin, dhe kemi me ecën gjithmonë, pa vërshin se i shokësarak, ne bëshim ato festat tona, ilegale, lutje tona, i bëshin në bastë të datinjeve të ndryshme që kishim ne, për mos të rëndë sistemit komunist. E kuptoj. Dhe Dede Reshati ka lutë një rol shumë të rëndësishëm, e cili me atë mençurinë e vetë, urtësinë e vetë, në mbatë dhe gjithmonë afer, edhe në një mund të në jetë urtur, në jetë edukat, të në jetë ishim të kujdeshëm në sistemin, mos bëshim gabime, mos që të dënoshim si të që ishim dënuar të parë tonë. Pra, për atë urtësia i në mbatë në gjithë e vetë, dhe në vitit 90, unë edhe këtu Tiranë, dole e gjëje pa aftë, mundohë të marrë një raport, ku më ndihmuan Spitali Ushtarak, dhe që atëherë fillum, që ku fillu të të vizit e para, ne më mlodhëm, ishim lëdhe për para, po mlodhëm një këshillë dërfetar, ose që atëm një këshillë të bektashive të asekohë, me babalareve dhe antarë bektashan, kryuam këshillë në smetar për të rehapë kërë jushatë botërore, e cila ka 25 vjetorë në datën 22 mars 1991. Dhe aty filloj, ose ndaj, aktiviteti im, zyrtarisht si fetar. Si fetar. Mirë, se unë duat të kthehem përsëri tek fjesa e tek fjesa e fëmijërisë. Çfarë mban mend nga fëmijëria? Çfarë lloj natyre fëmije keni qenë? Keni qenë i qetë, keni qenë pak çamarok? Për përgjithësi si gjithë fëmijët e tjerë kemi qenë. Se edhe bafuria asaj kohë nuk të lidhte të kishte ato të plotësonte dëshirat. Por në frymë jam rritur në fshatin Brataj, aty ku ka lidhur partë e mi. Shkoj me lopë, me bakti, si gjithë të tjere, ta shkoj e shtërgjën kohën atyre, se s'ki gjithë të tjere. Gjithë dhe ndarget, pas të daj, neve nuk më ledzosha me libra të ndryshëm. Në Brataj keni shkuar, shkoni, po, po shkoj, ta vizitoni po, vëndin të vajt lindje? Po, kemi shkuar njësa herë, për lesë ashti kemi vërë në datër 22 shkurt, datë lindjen e Dede Ahmetit, blidhemi në fshatin Brataj, festojmë për datë lindjen e tij, po dhe takojmë me fshatarët për të qarë hallet, për të ndihmuar ata për jetën e përditshme që kanë, se një pjesë ka ikur jashtë, domethënë në emigrim për arsye të vendeve të punës si nuk ka. Po me mallëngjim, biles ata bashkëtarët e mi si vetë për në një shqiponjë në një vend që shumë të bukur në hyrje të fshatit, për të përkujtuar dëshmorët edhe atë pavarësin e asaj krahine e cilë ka qenë lidhur gusht me komit. Êshtë e vështirë jetë a juaj, baba? Si të jetë a ju në përdiqme, është vështirë se kemi të bëjt me njerës. Do të kemi zërën shumë të gjërë, bargu shumë të gjërë, edhe mëndje shumë të gjërë. Për të gjithë njerëzit, se jo të gjithë njerëzit janë njësoj, kanë mendime të ndryshme, kanë koncepte ndryshme, kanë hallet të ndryshme, me gjithë të neve mundohemi që me atë ushtësinë tonë, me fjalë kuranore, me lutje, të lëmë që ti qetësojmë, se kjo është detyra jonë, që ata të përballojnë jetën si thot profeti Muhammed, lumturia fitohet, thot, kur ta pranojmë jetën kështu siç është, të durojmë barrën e saj dhe të mundohemi ta përmirësojmë.
Pra, ne më në basë të këtaj, lutemi edhe njerëzve u japim mirësi, dashuri dhe paqë. A keni ju një mik të ngushtë? Miku ngushtë imi është vetëm Zoti. Atë kam mikun më të ngushtë. Po kam dhe vlezë të mi që punoj me ta. Sot ditë që përballojmë këto vështirësi që kemi, jo vetëm u kam vështirësi, po gjithë kanë halle, probleme ekonomike, po edhe shpirtërore. Pikërisht. Edhe atje neve i gjetëm njëri tjetër gjithmonë pranë. Gjithë babadarët, dervishët, edhe ashikët, edhe në hypët tonë antarët, e mundëm të imajmë njëtë mund të lidur në rrugën për të qenë shëmbull për njerëzimin. Cili është njeri u i parë që ju ku keni një problem të cilës do natyre ju i telefononi dhe kërkoni të flisni me të, sepse pavarësisht postit që mund ketë çdo individ, së pari ka anën e vetë humane. Unë me babadarët e mi, me babadarët me ata konsultohë, me babadarët me ata në parë, se s'ka tjetër në anjëta civile janë të rallë ata që ne kemi shëgjëri, kemi po, nuk i qajnë do të halët ata, ata vinë qajnë halët e ne, shëgjëri në fund të qajnë, qajnë halët të qajnë, ne vinë qajnë halët ekonomike, se tjetër një s'kemi, me ndaj vëta. Po, në gjithë me babadarë, me baba Skënderi, baba Sadikun, me baba Hekurani, me baba Hysniun, edhe me dërvishë babadarë tjerë, me ata i qajnë halët tona. Po me familjarët tuaj. Çfarë marrëdhënie keni? Unë jam shumë të mira me vllajën, me motrën, kam një vlla, edhe një motër. Vllai ka një vajzë, motra ka një djalë. Kam pas dhe një motër tjetër, të cilën nuk e di më arsyen. Ne kanë ndjekur në vitin 76. Po, është ka qenë një histori misteri në fakt, ende edhe sot është. Edhe nuk e dim, po atje kemi në Zotin, Zoti ta dihet vërtetën. Në një intervistë mamaja juaj ka thënë që ka qenë e qëllimshme. Për qëllim shë është për arsye se baba im i ka shërbyer të Diametit, bashkë me dervishë fshatit, çdo natë njëri, një natë njëri, një natë tjetri, i bëshi shërbim të Diametit, dhe për arsye se ai i përkante këtë, ata munduan të gjejnë një kurs edhe përveç se internuan në Kurja të Fierit, atje, në një disa vjetë, ku dhe ai në gjatë verës ta merrte me vetë atje që ne mos bëheshim rrugash në Tiranë, mos ishim vërdal, na fusë atje në punë në fshat, me fshatarët punoheshim bashkarisht. Ndodhi ajo, edhe kështu që nga ka ngellë pengë, po me gjithë të ne kemi dërzu Zotit, dhe Zotit ta gjithë vërtetën. Gjerësa, e në sistem një dini, ku shdoj që meresh me atë punë, ata nuk e lishin të gjatë, po fati jonë që neve e mbyllëm me aqë. Se mund të kishtë edhe të tjera persekutime në gjera. Në fakt, unë po ju vështroj, po ju shikoja në fakt të gjitha elementet aksesorët që ju mbani. Pa dushim duhet të jenë fetar, a mund të shpjegojmë pjesën e unazës, pjesën e marësës? Unazës janë simbole që i mbajmë për babalarët e dervishët. Kjo për shumë unaza është na Qerbelaja, ku është imam Hyseni, cili ra dëshmorë për demokraci dhe paqe. Kjo unazë tjetër është na Gjibektashi. Vëndi të lindja e pari tonë, piri tonë, udhejsi tonë, Gjibektash Veliut, i cili atje ne kemë bërë duratë, edhe ne këtë i bajmë për ndërë të atyre të cilët na udhejqin në rrugën e përdiqme që kemi në edhe. Kjo quhet qefin, nuk është fustan, për arsye se ne nuk merremi me botë materiale, pra vdis para se të vdesë çdo profeti, peshoj para se peshojnë, llogaritë para se llogaritë. Pra nuk kemi gëzimet familjare siç keni ju, por ne i ndu saj botë tjetër. Pra jemi shkëputur nga bota materiale dhe jetojmë në mes të njerëzve për të shërbyer njerëzve me të gjitha ato aftësitë që kemi ne për të ardhur në ndihmë atyre. Pra jemi shkëputur nga familje, nga gjithçka. Dhe prandaj ndërtohet të qeja. Pra kjo është një vend prerje për gjithë njerëzimin. Dhe ne me shumë në tonë, me vepën tonë, mundohemi të jemi e ju, të shërbim juve, plus edhe të pastrojmë veten tonë. Nga se? Në edhe ne jemi me vese, kush i pastrojnë veset, pasta a i thotë kush një vetën, thotë Zoti, ka një për përëndit. A keni juve në një vest, baba? Së shumë interesante kjo pikë. Ose vesë, një pikë që ju i njëhni vetës. Kam pasur, gjak nxehtësinë, inatin, që si kam më ato. Për arsye se ato janë të shkojnë drejt asaj. Kjo është ato që ne mundohemi çdo ditë, duke qenë pranë njerëzve, pranë vëllezërve, të duhesh për shembull personal, se ndryshe pastaj nuk mundi u vëhej njerëzit. Po qëllimi i këtij njeriu është të pastrojë veten, pastaj ka një perëndim.
Por kur e një vete, e lufton veset e ti, kia gjendësin, hakmarjen, në esimi hakmarës. Miles në shajnë, në ofendojnë e prap, i lutëm i Zotit, që jetë u kthej mendje. Se Zotit i merë hakën, e nuk më jepë, marim hakën. Edhe në kur anë thotë, mund të amarë shakën vetë, po me mirët ma lëshmua. Edhe ne jemi në Zotit, se ati e një dërzuar, edhe Zotit e di. Po prap ne nuk malkojmë, nuk shajmë për asyë, se e jemi dërzu Zotit dhe Zotit në do që ne s'kemi dhe, e jemi në hakan do, nuk marim të kemi drejta marim neve. Pra, gjithmonë, ne duke lutur atia, shmangim dhe vese tonë të kje. Qëfar mendoni për situatën aktuale politike në Shqipëri? Ne lusim Zotin që Shqiptarët t'i kthejnë punës. Po i kthejnë punës, ja kthejnë Zotit, janë në regullë. Se duke marë ullëzime edhe duke në zbatuar porosit tona, ata nuk bëhen agresiv. Nuk, për shumë nuk vritën në familje me njëri tjetërin, gruaja vret burri, burri vret, ose fëmija vret babën e pra. Këto janë disa elemente të hija që e ka nërë në sistemi komunist, në hegje e besimit. Qëfar note do t'i vinit juve politikë bërjes në Shqipëri? Nuk bere me politikë, për të në vërtetën. Unë uroj të gjithë ata që mërën politikë, të këthejnë sujtë në Zotit, që të këthejnë të javit mëndje në airit, për të mirën e vetës tyri, për dhe për të mirën e Shqipërisë. Të këthejnë mësë majnë një natë, se i natë ishë shëjtani, nuk është i njeriu. Edhe të mundohen të zilin problemet me dashuri dhe me paqe. Një jetë kanë, nuk kanë dy jetë. Këtë e urojo. Dhe kjo është më rëndësishme në fakt. Edhe ata janë vëllezërit tanë, mi tanë, po duhet mundohen që të kthehen më shumë në Zotin se sa në materia. Se historia ka treguar që ka pas perandor, ka pas mbretër, mbretëresha, ku kanë shkuar. Pra da njeri ju lezon historinë për nxjerë mësime për të ardhme. Edhe ne ju lutëm i Zotin që ata jenë në rrugën e tia dhe të bëjnë së më të mirën për popullin shqiptar. Mirë, tani së bashku me babain do të drejtohemi të tjera ambiente të Kryqëzatës Botërore për të parë se ç'bëhet këtu dhe cilat janë ato ndërtimet e reja që po bëhen në Kryqëzatën Botërore. Kjo është salla që presim besimtarët e ndryshëm. Tu kemi bërë fotografit e kryetarit që ka bërë kapirit Bektashian Haxhi Bektashit dhe gjithë kryegjyshin botëror deri te Dereshati. Cili nga kryegjyshet botëror ka qenë ai me cilin ose ai cilin ju e keni dashur shumë? Ju e thatë pak në pjesën e parë që ka qenë Dede Ahmeti. Po, pastaj Reshat Bardhi, ai ti ka kam ushitur Reshat Bardhi. Pavarësisht edhe Dede Ahmeti si jemi, më ushit. Çfarë ke mësuar nga secili prej? Nga të gjithë kam mësuar fjalët më të mira. Kanë edukuar që të jemi njerëz i mirë edhe me të gjithë njerëzit. Atë kam shprehur gjithmonë që të jemi njerëz me kulturë, me dijen, e kanë çuar në shkolla. Kjo është kur vajta për në shkollë, ju marrë letë e Ahmetit, si ishe shkollë ushtarake. E do t'ishe biografinë të gjitha, edhe unë shkollë atje, se i tha, do na duhet më vonë. Asin se dinë se unë do bëhem, një do t'i të hapën dhe qenë, do bëhem dërvish. Shku që parë shikimi ati, do li, edhe unë, si ushtarake, një mova kry një shatën, me problemin e pronave, të si topografë dhe si ushtarak. Se dhe unë bajmë mund në një intervist, më që se dollëm këtu të mamas, tuaj, dhe Dede Ahmeti i ka thënë që këtë djallë nuk do t'jetë vetëm i juaj, po do t'jetë dhe imi. Dhe imi, i të gjithve. Po, kështu që ja, kjo vërgjëtua fjallë atje. Edhe Dereshati, pasaj që në atë e djeta që kanë druje dhe Ahmeti, dhe më sot, në ka pas në më thyre, përjes kam qenë edhe zëvëndë si pari dhe Dereshati, për gjitha problemet që ka pas për gjithë. Shkoni dhe këvari dhe Ahmetit? Pa tjetë, në tjetë, e fillojmë, e mëngjesa dhe mbrëmje. Ndezim drita dhe i fikim drita si që është ligji. Flisni me të? Ne shpirtërisht, kuptohet. Shpirtërisht, sigurisht. Asnjëherë materialisht. Ata janë gjallë për neve, se kështu, se derse Zoti është gjithçka dhe ata janë shkrit e Zoti dhe janë njësh me Zotin. Futemi në kafe o gjakun, të që shikoni është me pulse të vogla, më njerëzit ullën edhe në gjunjë, ullën dhe në sheshë, si themi ne, nga Vlora, edhe pinë kafe,
gjatë kohë që më baj prejtë, për shumë nuk mund të pikë kafe me djetë, po ata ullën, qirasën, bjerën kafe dhe vinë dhe më baj. Pra si që patë gjitha dhomat, ka foto, ka shkrimet shenjta, edhe këtu po fillojmë me foton e shumë të rëndësishme që është nga tegjet tona në Kajrot e Egjiptit, Kajkusë Sultani, i cili është mbyllur në 67-ën, nuk funksion më, për shkak se Naseri si Enver Hoxha, zhduku atë... Êshtë e kundër fest, po. Edhe kumë ishe komunistë dhe Naseri. Kushtë e këta shkrimet shendat e Imam Aliut dhe të shendorve tanë, plus është 12 imamët, përfajsusit mas profetit Muhammed, pasarësit, është dhe Salis Antiku, i kruj, i është në varat shërimit, është marrë një foto e vjetër, dhe këtë janë simbolit tjera bektashiane. Tu mbrapa prapë kemi simbolit tjera bektashiane, si që është tajë ynë me shkronjë arabe, si është ndërtuar, dhe më thëmë, edhe që vlerë ka tajë, pra ne që matë kurora, ne i themi kuror. Edhe është një shkrim në shenjë, tu kemi dhe një, në përvitore dhe detë, ka është bërë një fëtyre tja me muzet. Pse është ngjyra e gjelbër e bërë tajit karakteristike? Ne ngjyra jeshile të regonë shkallën e gradës, ose ngjyra jeshile përfajsojnë për paqen, se të është dafina, ullirë, janë ngjyra jeshile. E këptam. Përfajsojnë paqen, për saj edhe jeshile është dhe nuri Zotit, dritë e Zotit është jeshile. Përëndaj e them, e kemi dhe jeshile. Këtu përstaj vazhdojmë me disa fotot vjetra, një e kemi të mbretit Zok, i cili ka dalë në fush kruj atje, edhe babadar, po këtu dhe drametin në një vënd të shenjt ka dalë, edhe atje është një fotografie vjetër, të cilat i kemi munduar t'i mbledhim, po janë dhe pa vite, se si kemi atë mundësin tonë, se gjatë gjitha tonë janë zhdukur, janë ndjekur, gjitha bibliotekat. Ka pas Bibliotekë Tirana, ka pas Fushruja, ka pas Frashri, ka pas Gjirokastra, ka pas Korça, ka pas Shebemija në fush kruj, ka pas Bartaneshi, ka pas Blasa, pra të gjithë të tegjit kanë pas një bagaj shumë të gjerë të dokumentave. Piles të 1.300, po një pjesë e madhe është duku nuk ka më. Baba, kush fle këtu? Tu nuk fle njeri, po këtu janë përdorim për në një vizitor që vjen natën vonë e përdorim e më të përdorim këtu. E hapur dhe i më pret të gjithë njerëzit. Pra nda këtu rinë non stop 24 orë hapur. Zakonisht të gjithë mbyllën për përëndon djeli, po kur sot është nevoja që njerëzit nuk punën 6 muaj, 6 muaj flenë gjumë si që kënë qenë për para, po sot një të punën 24 orë dhe me nëzit sigurën buk në gojës dhe ne jemi në dispozicion të njerëzve. Po futemi në faltorën e Bektashive, e cila quhet Mejdan. Tu çdo njeri lufton me veten e tija për të hequr ato që tham veset e këqija, për të pastruar si njeri, që të njofi veten, njofi dhe Zotin. Kjo është në ceremonitë veçanta që vetëm Bektashit mund të falen. Mund të falen. Po, ke bëj këtu bëj edhe me lutet hapura, po nuk lejohet në falje të orët jenë ata që janë Bektashit. Tu, Shqigoni është i pajisur me qëllima, me tjetër, për falje, plus ka dhe një flamburë cili është gjurë Shqipe. Ky është flamburi i Bektashive që mbahet në faltore tona. Fletë për më shumë për këshilla që jep Zoti në Kur'an. Fletë të jemi të bashkuar dhe dashurinë ndaj Zotit dhe ndaj familjes profetike. Kam përtyen që edhe ju keni rituale tuaja, sa herë vini në ditë këto? Ne motrajimi jemi gjithmonë në falje, po ne falim mëngjes e mbrëmje, ditën e shkojmë me punë. Ky është parimi me këtë shan. Falim mëngjes e mbrëmje, ditën puno. Si të tosh të mbash familjen, të tosh të gjithë njerëzit e tjerë. Mirë, e pam edhe faltoren tradicionale të Bektashinve, ku çdo kush mund të vijë të mbyllet këtu dhe të bëj ato ritualet e veta, por që është totalisht, është kretisht personale, askush nuk mund ta shikoj. Ku do të shkojmë tani? Si do vetë pim kafe. Erdhëm që erdhëm, do të konsumojmë një kafe. Okej, okay, duhet ecim gjithmonë me fytyrë, pa. Yeşilmendi, nurbanendi, Muhammed doğdu bu gece. Alim dost, velim dost, që në sjetë dërvish i kafen, si që vazë traditës bektashiane. Yeşilendi, nurbanendi,
Faleminderit. Faleminderit, zemi bu fikrimi. Atlas Livas bana yeter hır kapas. Ya Muhammed ya Ali. Baba, asta kafe konsumori në dit? Pa, njik, asta dy kafe në dit. Për të mira miserës. Faleminderit, mirë se u gjetëm. Unë nuk e di në qoftë se është ky urimi i duhur Bektashian. Ne flasim gjuhën shqipe, mirë se erdhe. Mirë se u gjetëm. Kafeën e pini të ëmbël? Me pak. Mesme? Me pak. Me pak, mirë. Pse me që jemi me diabet, edhe kështu që. Unë dua, po. Ne i bëjmë shqip për arsye se edhe Diameti çdo literaturë bektashiane, çdo falje, çdo libër e kthehu në shqip. Që njerëzit ta kuptojnë më mirë shfen, se duhet kuptuar mirë fen, kuptojnë edhe besimin. Edhe ndryshe nuk se të nuk i keq informohen. Prandaj kemi bërë edhe këtë, edhe ai gjithmonë thoshte të folë tjetër popullin me gjuhën e vet, siç thotë profeti. Për gjithë popullin sipas gjendjes që ka. Mirë, në fakt, unë doa që të bëjmë dhe një bisedë cila është pak më ndryshe nga bisedat që bëjmë deri tani. Njerëzit të cilat marrin iniciativa për t'i shërbyer Zotit, sigurisht heqin dorë edhe nga heqin dorë nga shumë gjëra për t'u përkushtuar besimit. Po flas për çështjen e tundimit. A ka ekzistuar ai gjatë jetës tuaj? Problemi është motra ime. Se njëri du të ndaj që në fillim punë, nuk ka nevoj të ndaj gjatë rrugës. E këptoj. Po, në falemërim Zotin që në karuje të në kjo, edhe nga të ndimin dhe nga gjithë shka. Ne biles kemi një lutje të veçan, po, e cilat të largon nga gjithë të kjetë, po, edhe nga mundimi varë dhe gjithë, po, edhe lak grave të këqia që themi në edhe. E këptoj. Pa nga gjithë gjerat, ne kemi lutje të veçantë. Nuk mund të dalë unë, edhe se kur dua unë nuk mund të dalë lutja. Që ashtu e kam lutja. Pra falenderoj Zotin që fuqia e Zotit na ka dhënë edhe nga gjithë të gjitha fuqiat. Edhe nga tundimi edhe nga gjithçka. E kuptoj. Ka qenë e vështirë. Po fatjetër është një mi njerëz, nuk jemi UFO. E kuptoj. Do të qenë njerëz, ne jetojmë mes njerëzit. Edhe nuk ka rëndësi ç'themun. Rëndësi ka vepra që bën njeriu. E kuptoj. Sa të dalohet, pra shprejhe, gjuhës, edhe zë gjesh dhe pra. Unë ju thashë për mundaj gjatë rreve se emisionet që kam lexuar edhe një intervjis që ka dhënë mamaja juaj. Ka qenë një intervjis në fakt edhe me shumë detaje. Diku në një paragraf ajo është shprehur se gjatë kohës kur baba Mondi, që sot baba Mondi ka qenë i ri, ka pasur edhe raste kërkesash për martesë. Nga vajza ose nga familje të ndryshme? Po, është vërtetë. Si e kujtoni ju? Kënjan, unë ishë ushtarak, shtu që dhe duke parë që të të marrë shkollën njërë, si gjithë tjetë, plus edhe puna, po të martohesha në Burrel, do rria në Burrel, po të martohesha të Blevë, edhe kjo ka shtyrë, si më dhe padashje time që të bete të eko. Pra kështu që të shpia vjen të mamaja, jo të kunë, s'ka nartë të kunë. Jo të kjo të mamaja, sigurisht. Mamaja i konsultonte me juva? Mamaja i konsultonte, po unë nuk kam pas akses të atyre, pra arsye se e kërë mbajtë fred një qka që vetëm dhe dereshatë jetë dinte atë. Që vë jam thënë dhe dereshatë, hapë të qetë, fillet punë, do më thëmë, që u mërzitë me sistemi komunistë. Po prindit që thonin një gjatë kohës kërë ju refuzonit, të ndërtonit një familje? Po nuk ka kacëmuar, pra arsye se ata dishin paka shumë, se nëna ime gjithë mund të thoshte, si zdo një nga familje jonë të shërbejë Reshatë Bardhi, si nga shërbejë Reshatë Bardhi dhe Diameti. Dhe kjo më fiksu në tru, vash-avash, edhe Zoti. Plus që kam parë dhe disa ndra që të shuditshme, dhe për atë kohën që ishe. Do të ndash një fragment, po? Ja shpegoja dhe dereshatët, ose nuk shpegohën në ndrat, nuk shpegohën në kushdoj në ndrat, po u dhe që shpirtroni të regohën se shka ndodhë, dhe im thoshte, më një ndrë për shumë e kam parë në Stëblev, ku kam në Stëblev, atje e kam parë se kur gjithë reparti imi ishte qendra e gjitha feve që vishin për të biseduar. Edhe aty unë bua një pishtarë cilë i ka drejt jugut, në detim të jugut me pishtarët. Dhe e tërgjë me bajtë shushu e kam parë, dhe thotë birim dhe hapet feja. Edhe unë pasaj vajtë në korqë si ishë e shërbim.
si babai i Hoxhës. Kja u vërëtua andra që pashë. Po këtu eran qenë para se dhe hapesh sistemi. Edhe me që u mërzitë në regjimi, ishe në kufi, i thash, babare shatë, o hapë kufinin, o hapë të qetë. Ta duro një vitë, pasaj filloj përqetë demokratike dhe unë e rektorin. Edhe morën pasaj gjërat rjedhën në lakë, rjedhën e tyre. Doa të bëjë dhe një pyetje tjetër, në fakt, më përmendët pak më parë një fragment. Që ti jesh i lumtur, do të thotë që të pranojmë gjërat që kemi, të pranojmë gjërat që ke. Lumturia, të profetë. Lumturia, po. Lumturia fitohet, të kur pranojmë jetën kështu si që është. Pra ne durojmë gjithë jetën, të durojmë barën e saj, se ka mund djerës që luftë që të pështi, dhe të mundohës të përmërsosh. Kjo është jeta që nuk ishë dashë. Jo, është e vërdetuar, s'ka më e ka thëmë, para 1400 vjetës janë të vërdetë sot. Pra ndaj janë të mëdheja ta, edhe shenjtorët, shku thonë. Kush ka tuan për ju? Unë ka tuan motra ime. Unë, si ushtarak që kam qenë, hasë do dojë ushqimi edhe nuk kam pretendime për ushqimi. Këtë të regonë që edhe ne jemi si gjithë njështë të tjerë, nuk ka në ushqimi preferuar. Hanë gjithë mojë ato që të të që është e mira që nga goja vinë të gjithë kjetë. Dhe fjallë edhe në ushqimin e shnoshemi, po të kam shume për të të projnë. Plus saj që punë ka stres, ka lorje të madhe, po mundohemi gjithmonë që të kam pak, të flëm pak e të punëm shumë. Kjo është ajo moto e Bektashive. Kjo është misioni? Po. Oke, mirë. Qëpar do të vizitojmë tani? Tashi të vimi Deodeoni. Edhe të shikëm të punimit e bukra dhe faltorën e re që po të që është e maruar, zë edhe ato objekte tjere që janë në Odeon. Do të shkojmë atyre. Ishte kënaqësi dhe konsumimi i kafes. Faleminderit, pashat. Veshja e një Bektashi, antari Bektashi, si do të Bektashi. Po, ndërkohë, këtu është veshja tradicionale e një grua Bektashian. Po, apo jo? Tu kemi pasaj dhe pavionin e funit, që është i tolerancës fetare në Shqipëri. Që Shqipëria njëhet për tolerancën? Po, në tre kohët, zogut, të në kohën e partijës dhe kohën e sotme. E, këptar. Për sotën e të ndryshme që kam dalë për. Edhe këtu nga mërshimi i pamshëm në Paris, po, është shumë komentuar edhe nga shtypi botërore, dhe nga medjet botërore. Êshtë një akt që shqiptarët të reguën botës se ne mund jetohet dhe kështu pa vratë. Alimdos, pirimdos, hakaren nërgjidi pos, ishte menden, atlas livas, bana jetër hër kapos. Ya Muhammed, ya Ali dost.
mbledh gjitha fotot ku do që janë, po i ka marrë specialist që merr me këtë punë, por ta ruajtur në kohë. A është luks gjithë këtë investim? Pse është luks kryes se këto, kështu e duan. Çfarë do ta bësh? Bëj kështu pasaj, po e patë që jetoj jetë gjatë. Kështu që ke bërë edhe sistemin ngrohjes, edhe sistemin e lagështirës. Këtë to mos prishet. E kuptoj. Të njëherë bërë, prendër plus saj, të kemi dhe arshivën e dokumentave, tu, që gjë është e re, në ke fillo 1864, në ditë e sotme, ku janë dhe biografitë e babalarve e dervishët sotëm, të ashtim të gjemë dhe atyre që ka qenë për para nesh, për të marrë dokumentacioni, për të bërë të plotë. Të ka marrë për specialisë më të mirë të arshivës, të muzeut, edhe të bibliotekës. Çdo gjë do bëhet digital me këtu, edhe të kompjuterit, të gjitha, ka marrë një specialist, i cili ka vënë edhe to numrat e çdo libri për të bërë, për të pasur, edhe sasinë e tyre që janë, ku ka më shumicë, të organizojnë gjitha një petë sot, të jetë të qarë në bibliotekën e tjera të Shqipërisë, të gjushatave, si që kemi neve. Hej dost, hej dost, hej dost, öldürdün beni. Bir deste gün idim, soldurdun beni. Bir kadimi ikrara bağladın beni. Güleydim dikene. Oste tübya salinyazı deyde de amel edilir şarkı. Ta yanına të tërekt, e ka nërë shumë bekdashizmit bekdashizmit shqiptarë. Tu është ajede kuranore arabisht, me edhe shqipke, njeri ku lutet, të ledzoj dhe shqipke. To kuranat është e shqipjetorit dhe Ahmetit, me dhe këpër nega në arë, tu këndohet ajede kuranore nga më gjezit dhe ndarë. Kjo është e papushim. Që njerëzit edhe kur zdim, të ndonë në ty ajede kuranore dhe ndionë. Tu njerëzit vinë, përshëndetën me këta, edhe lutet, ndodhet. Bëj lutje, po edhe meditojnë për punën, për hadhën e tyre. Kjo është. Muhammed Ali'ye ikrar vermeyen, ikrar vermeyen, gündüzü karanlık, gece sayılır. İkrar verip ikrarında durmayan, 40 yıl emek çekse neçe sayılır. Dem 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 öldürdün beni bir deste gün. Kjo është vizita e datme që bëri në ambientet e kryqëshatës botërore të bektashinëve. Unë shpresoj që të kemi thënë detaje interesante nga jeta e personazhit tonë të sotëm, i cili për mua ishte një kënaqësi e veçantë, baba Edmond Brahima. E shpresoj që t'ju kemi kënaqur. Gjithkush mund të vijë këtu, gjithkush mund të vijë këtu për të takuar babain dhe për të shprehur dhe për të ndarë me të një hall ose një shqetësim të tij. Nuk po t'ikim akoma në pjesën e fundit të programit, siç është rituali i bektashinëve, do të shkojmë ndezim edhe një qiri. Cümlesi münafık neçe sayılır. Gjithmonë qiriu ndiset në dagët, ne po e bëjmë për simbolin tuaj. Nuk ndiset të dritë në djeli, thot Haxhi Bektashi. Që unë të ndes me qiri për juve.